Peshkimi në Durrës vazhdon të jetë si pras pronarëve të anijeve në kolaps. Furnizimi me naftë sipas tyre ka filluar tashmë, por me procedurat e të zgjatura burokratike. Nafta që furnizohet, thon ata, është e ngarkuar dhe me TVSH, në një kokë në vend të fqinj, peshkatarët janë të privilegjuar për të krijuar kushte normale peshkimi dhe fitimi, dhe për to punohet ende me ligjit e vitit 57 që i kanë lehtësuar nga ngarkesat e taksave dhe tatimeve. Një nga pronarët e anijeve, Klodian Kapiti, thosë se vështirësisë sa vijnë dhe po shtohen në këtë sektor jetik të ekonomisë sonë. Përveç një procedurë të tezë zgjatur që janë procedurë vendosur nga ligjet shqiptare, faktikisht është shumë e ngarkuar si procedurë, por kjo pjesë e naftës që ngarkon anijet e peshkimit është e ngarkuar edhe me taksën e TVSH-s. Kur ne realisht e kemi të qartë të bindur në vite, të paktën e marrë nga ligji italian i vitit 57 dhe është i pandryshuar dhe sot e kësaj dite, që nga viti 57 ligji italian, ku të gjitha aktivitetet tregtare dhe prodhuese në det janë të zhveshura nga taksa. Këtu, për aktivitet prodhues konkretisht flitet vetëm për flotën e peshkimit, që do të thotë këto anije zën atë produkt që i mungon tregut. Dhe karburantin e marrin të zhveshura nga taksa. Si pas kapitit, taksë tatimit dhe TVSH, që paguon për naftën e mjetëve të peshkimit, arrin dhe një 35%, duki super ngarkuar dhe vën ata në vështirësi ekonomike. Pjesa tjetër që ngelet për të theksuar për vetë saj TVSH që paguat ke nafta, atëherë paguat dhe një TVSH tjetër ke tatimet që bëhet një bilanc që njëherë në 3 muaj. Kjo TVSH nuk mbetet më në masën 20%, por bash duke u bashkëngjitur dhe ajo pjesë që paguhet atje shkon në masën 35%, që është jashtë logjike dhe jashtë konceptit funksionimit praktikës punës. Sikur mos mjafton e gjitha kjo, edhe veglat e gjuetis, do të thonë, kavët e çeliku, tratat, pjesa e gjitha drecatura anijeve që marrin vegla gjuetie për të praktikuar gjuetin në det, sot ne i blem në Itali dhe sot ato paguin dhe të vësha për këtë, kur në vite nuk është dhe ligjërisht nuk duhet paguhet, sepse janë mallra që hyn brenda bordit të anijes dhe quhen malla bordi anijes. Peshkimi, përveç këtyre problemeve etike në këtë sektor, po vuan për një kohë të gjatë edhe mungesën e një kantieri peshkimi.